Pas reformës administrative territoriale, pushteti vendor nuk përfitoi asnjë kompetencë shtesë për të vendosur për politikat fiskale në raport me atë që kishte para reformës. Vendimet fiskale të ndërmarra nga qeveria qendrore ndikuan negativisht në të ardhurat vendore. Këto efekte negative nuk u shoqëruan me kompensime financiare pavarësisht kërkesës ligjore. Një nga këto raste ishte momenti kur qeveria qendrore vendosi të ndërmarrë një masë në favor të biznesit vogël, duke hequr përfundimisht tatimin e thjeshtuar mbi biznesin e vogël. Kjo masë ndikoi drejt për drejt në uljen rreth 2 miliard të ardhurat të pushtetit vendor. Ndryrjet e qeverisë qendrore në politikën fiskale kanë cënuar jo vetëm autonominë, por sollën një risk të stabilitetit të të ardhurat të pushtetit vendor.